Ky fund nëntori në Durrës, si kudo në vend, ka rezervuar më të freskët. Por kjo nuk i ka ndaluar të apasionuarit pas natyrës që të ecin buzdetit. Festat e nëntorit të këtij viti do të shoqërohen me pushime të zgjatura, duke filluar nga dita e enjte deri në ditën e ënë. Administrata publike dhe sistemi arsimor përfshira të parashkollor, të mesëm e të lartë, duke filluar që nga dita e enjte deri në fillim të javës tjetër, do të kenë mundësi të pushojnë. Në Durrës duke se këto ditë gjata festive do të shoqërohen me shëtitje tradicionale. Shërbimi meteorologjik ushtarak bëri me dije se ditën e mërkurë vendi ynë është ndikuar nga kushtet të qëndrueshme atmosferike. Moti ka qenë i kthjellë dhe me vranësira të pakta kalimtare kryesisht në veri dhe në qendër të vendit. Nuk ka munguar as mjegullanor të para të mëngjesit në zonat luginore të vendit. Era nga ana tjetër ka fryrë në drejtimi veri perëndim. Gjuk lindje me shpejtësi mesatare 2-6 metër për sekond, shoqëruar me valëzim në tet të forcës 1 ball.